Përshëndetje të gjithëve, të dashur miq. Siç e shihni, sot jemi zhvendosur, kemi lëvizur nga shtëpia jone pasdites ku takohemi çdo ditë me programet tona dhe kemi ardhur në një tjetër shtëpi, në një shtëpi përallore, është shtëpia e princesh Elia Zaharia Zogut dhe princ Lekës së dytë. Jemi pikërisht në kopshtin e rezidencës së tyre mbretërore, në kryeqytet ku ata jetojnë së bashku me vajzën e tyre një vjeçare, princesh Geraldinën. Dhe sot pikërisht kemi ardhur për të bërë një intervistë, për të takuar Elian, edhe për të mësuar se si ka qenë kjo periudhë për të, që nga momenti kur ajo është bërë nën, tashmë një vit me statusin e nënës, po kështu edhe princ Leka si një baba i ri. Do të mësojmë shumë gjëra sot për tyre, mezi kemi pritur këtë intervistë, kemi kohë që përgatitemi, kështu që unë ju ftoj të gjithëve të na ndiqni për t'u bashkuar çiftit sepse janë duke na pritur në një kënd tjetër të kopshtit të tyre mbretëror. Shkojmë atje. Ju përshëndes të gjithëve. Do të përshëndetemi kështu sepse jetojmë në kohë të vështira, në kohë të çuditshme. Po kjo rrezja e diellit, kështu që nga një mrekulli kaq e bukur. Ë, princesh Geraldina është vërtet një rrezë e dielli, një mrekulli. Ty uroje paqe me jetë, kështu që kështu ta nisim takimin ton me këtë urim për vajzën e vogël, princeshën e vogël. Ë, që është rritur të bëjë një vjeç, shpirt i vogël. Mirë se u gjej dhe faleminderit që organizuam sot edhe faleminderit për ftesën edhe për mundësinë e kësaj interviste, kaq të veçantë. Siç e prezantova edhe më herët, me zi kemi pritur. Edhe ne me zi kemi pritur, Rubina. Që t'jemi edhe për para publikut, sepse u bëko edhe Tilja që nuk e dhënë intervista. Edhe ishim shumë kurios të dinit, falenderoj shumë. Aq më tepër që ka ndodhur kaq shumë gjëra në familjen tuaj. 5 vite tashmë po të martuar, prej një viti jeni gëzoni statusin e prindit, pra jeta juaj ka ndryshuar tërësisht. Ka ndodhur vërtet shumë gjëra të bukura. Ju uroj për të gjitha. Edhe ndërkohë jam e sigurt që ne këtë bisedë sot këtu do ta shijojmë, sepse jemi në këtë kopësht fantastik, në këtë rrezë dielli vjeshtë të mrekullueshme, kështu që do ta shijojmë. Por përpara se ne të nisim bisedën tonë, unë dua të sjell një material, i cili do na shoqëroj në fakt në përgjithësi materialet tona në intervistë, është një përmbledhje e atyre që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe të fundit, gati 2 vitet e fundit në jetën tuaj, në jetën e çiftit Elia Zaharia Zogu dhe princ Leka i dytë, ku sigurisht që shija mbi tort është princesh Geraldina. Shohim insertin dhe kthehemi së bashku në bisedë. Dashuria e tyre na kujton përradhat e bukura me fund të lumtur ku princi i ka altër gjem princeshën e tij dhe të dy jetojnë të lumtur për gjithmonë. Prej 13 vitesh princesh Elia Zogu dhe princ Leka i dytë i kanë premtuar njëri tjetrit dashuri, harmoni dhe lumturi, ndërsa 5 vite më parë, në një dasë mbretërore, u betuan se do të qëndronin së bashku para çdo momenti të bukur ose jo në jetë. Mes angazhimesh dhe udhëtimesh që përkojnë me titullin e tyre, princesha dhe princi janë përpjekur që emri vendit ton të lakojë në sallonet më të rëndësishme mbretërore. Gjithashtu, ata kanë realizuar udhëtime në vende të ndryshme të botës ku janë takuar me shumë personalitete të njohura, si mbretin Fuat të Egjiptit, dukeshën e madhe Maria të Rusisë, princ Albertin e dytë të Monakos e të tjerë. Princesh Elia, përveç profesionit të aktrimit të cili nuk e ka lënë asnjëherë pas dore, ka provuar veten edhe si autore, ku në vitin 2019 ka publikuar librin e saj të parë për fëmijë, Trëndafili i Bardh, si tribut për jetën e mbretëreshës Geraldinë. Donse në një situatë të vështirë pandemie për të gjithë, çifti u betua një vit më parë me vajzën e tyre, princeshën e vogël Geraldinë, e pagëzuar me emrin e stërgjyshës së saj. Duket se ky vit për princeshën dhe princin kanë qenë ndër më të ëmblit dhe më të bukurit e jetës së tyre.
ishte materiali inserti që përgatitëm. Ndërkohë edhe një herë dua t'ju komplimentoj për ambientin fantastik që është këtu. Si gjendeni në këtë shtëpi? Është një shtëpi e madhe, nuk e di sa është lehtë për t'u menaxhuar, Elia. Sigurisht që ka shumë punë si shtëpi private, kush ka shtëpi private e di, sidomos obori, do më mbrajtë në shtëpi gjithashtu. Mirë po neve e kuroj me shumë dashuri sepse është një shtëpi që ka histori, ka shumë kujtime. Edhe tani po bëhet akoma më e vlefshme për ne sepse edhe vajza e vogël kënaqet me lulet që kemi mbjell me pemë, domethënë është shumë e rëndësishme që ajo të jetë lidhur me natyrën dhe na ka ndihmuar shumë edhe shpirtërisht dhe psikologjikisht gjatë gjithë kohës së pandemisë. Kemi konsideruar veten me shumë fat, sidomos gjatë atyre muajve izolimi që kishim mundësi të dilim të merrnim ajër me në dorë. Edhe është kënaqësi për ftohtë miq, është diçka ndryshe, e thua, që në Tiranë kemi mundësinë një natyrë. Vajza ndërkohë na u largua sepse është shumë e vogël apo jo, përqendruar gjatë këtu me ne, kështu që ishte shumë e bukur që patëm mundësinë ta përshëndesnim të voglën, po gjithsesi ju jeni të kujdesshëm apo jo. Edhe pse fotot zyrtare i keni tashmë të publikuara të vajzës, ama jeni të kujdesshëm edhe në publikimin e videove të saj dhe të pamjeve të saj apo jo. Por, Dina, përgjithsisht, kemi bërë një zgjedhje që të publikojmë imazhet e vajzës për festa, për ditë lindje, për vitin e ri, po jo shumë në përditshmëri, se si të qoftë, edhe unë edhe Prince Lega nuk në pëlqen kur abuzohet shumë me imazhin e fëmijëve. Ajo është e vogël, e ka gjithë jetën përpara për të vendosur vetë se kur do të jetë publike. Gjithsesi, në momente zyrtare është e domosdoshme, sepse vetë statusi e kërkon. Jo vetëm brenda vendit, po edhe jashtë vendit, edhe kemi qenë në situash të thirrur për të dhënë imazhe zyrtare të vajzës për lindje, madje shumë i kemi vonuar. Ah, duhet ishit më dhe më shpejt. Prince Leka, si të duket vetja si baba tashmë? Ka një vit që ke mundësi të mbash vajzën tënde në krah, si ka ndryshuar jeta jote? Vajza jonë është një bekim. Unë kaloj një pjesë ditës si me edhe kam fakt që kam kohë që të kaloj bashkë me vajzën. Ajo është një vajzë me natyrë, një natyrë shumë e hapur, shumë e qeltë, është një vajzë shumë e mirë. Dhe pa tjetër që një fëmijë në shtëpi e ndryshon jetën. Po, unë jam shumë e lumtur që edhe ajo, në pas një ditë shumë stresueshme me punë, me aktivitetet, se gjithmonë duke kthyer në shtëpi, edhe duke gjetur një vajzë që është... Gjithmonë e qeshur. E lumtur, është vërtet një bekim. Absolutisht. Elia, si e ndjerë në momentin kërë e kemë bajtur për herë të parë në krah vajzën? E kujtojnë atë qast? E kujtojnë atë qast. I ndryshëm besoj nga të gjitha momentet e jetës. Unë kam thënë edhe diku tjetër që në jetë presim shumë takime të rëndësishme, që mund t'jenë shpirtërore, profesionale. Kemi shumë takime, bro, nuk besoj se presim një takim si që presim ato me beben tonë. Edhe ishte si takim, kështu, një gjendje, sikur ishte Zoti aty, domethënë. Shumë shpirtëror si moment. E kujtoj dhe kam gjithmonë atë ndjesi, domethënë është magjike gati, është momenti i krijimit, nuk e di, është magjike. Është një moment që nuk e ke mendjen as të shkuar as ke ardhmë, je prezente aty, domethënë mblidhet gjitha energjitë dhe është një takim me veten, me se di, me krijimin. Është vërtet bukur. Kur e pash për herë të parë, më duk pa diskutim një mrekulli, një ëngjël, po më duk që ka marr patjetër nga të dy, është pa diskutueshme, po për mendimin tim gjan shumë, domethënë pjesë më të madhe e ka nga babi. Po më duk si kopja e princit, Prince Lekës. Është e vërtetë që ngjan nga ju si ju vetë si keni ndarë, se në përgjithësi prindrit e kanë këtë debat me njëri tjetrin. Jo, besoj se ajo është bjonde, me syt bujqeli, është ka shumë tipare të familjes. Edhe si anekdot, unë kam patur fat, kam jam ndjekur me një doktoresh që e dua shumë, nëse mund të ta përmend, me Merita Alushanin, dhe ajo është shumë bash fantastike. Dhe kur kemi bërë eko në momentin që fëmia dukeshin tipare, dhe çdo gjë që në bar është kopje si babi vetë tash Merita. Mund ta kuptojmë kur është në bar. Ja këtu do jemi të dalë nga tiparet. Nga tiparet format? Po, po edhe ngjyrat, me sa duket, ka rënë në shenjë. Kështu që ngjan nga babi, kryesisht. Besoj se po, edhe po karakterin e saj ka, më duke që ka edhe nga anë e mamit. Ka edhe të paramentin e mamit. Që janë gjërë të mirë, gjithuan. Po shumë mirë. Prince Lega, jam kuriozit të di, vetë personalisht juve, me ato që ju ka rëfyër ndoshta në prindrit tuaj, gjyshja, sa keni marrë ju nga mbreti Zogu? Më thënë, ku i keni ngjarë gati? A ka diçka që ato ju dallonin e thonin që këtë e ke si ai? Se në përgjithësi ndodh në familje me nipërit, me mbesat. Po, gjatë kohës
që kam qëndruar bashkë me gjyshin time dhe unë kam qenë adoleshencë në atë kohë. Zëri im ka shumë, sepse edhe mbreti Zog ka pas një zërë shumë i ullët në këtë drejtim, sytë mi, po... Edhe ai ka pasur sytë bëqeli, edhe ai sytë bëqeli. Pa tjetër që gjyshin tim ka pasur një zërë shumë i ullët, ka qenë në aspektin që... Në tipa shumë i qetë, nuk ka qenë person që tregonte në bisedë ose mbante fjalimet me pësosmëri ku vjen për ato energji. Kurse kishte një qetësi, zgjuesi, ku tarkonte do të thënë, përfitonte shumë dashëmirësi. Fitonte simpatizë tuaj. Simpati nga dashëmi. Karizmatik si person. Kishte një karakter që ishte papar, edhe këtë e reflektonte në suksesin e tij, sepse që në moshën 21 vjeç ka qenë ministër brendshme Shqipërisë, pastaj kryeminist, president, pastaj në 1928 shpallu mbreti shqiptarëve. Po nuk është vetëm tek figura mbreti Zog, po edhe ekipin, familjen ka qenë shumë të bashkuar. Edhe këtë dashuri që ka pasur mbreti Zog për mamajnë e vetë, për familjen e vetë, është transferuar edhe tek dashurinë e tij ndaj shtetit shqiptar. Ju të dy sot jeni ndërkohë shumë të rinj, edhe jeni në një status sigurisht ndryshe nga çdo kush tjetër në Shqipëri. Nuk besoj që duhet të ketë qenë lehtë për juve, sepse dhe po të referohem një urimi që i ke bërë Princi Lekës në Instagram ditën e ditëlindjes së tij, në mes rreshtave i thua jemi rritur bashkë të dy. Si ka qenë ky rrugtimi juaj? Ku duket sikur më shumë keni mbajtur njëri tjetrin sesa ju kanë mbështetur të tjerë, patjetër me miq të mbështetës dashamirës. Po gjithsesi nuk është më ajo familja e madhe që ka qenë dikur. Si e keni dalë, si e keni menaxhuar këtë kohë dhe si e keni përjetuar gjithën këtë? Në një farë mënyre e përmendë edhe vetë Rudina që kur ka ardhur në Shqipëri familja mbretërore kanë qenë shumë pjesëtarë dhe pastaj humbjet filluan të një pasnjëshme. Shumë shpejt shkoi mbretëresha Geraldine, pastaj ndjera mbretëresha Suzanne, pastaj më vonë babai edhe ne kemi qenë bashkë në kohën e humbjes babait dhe ka qenë një kohë shumë e vështirë për Princ Lekën, po edhe për mua sepse u afeksionova shumë dhe krijuam ato vite një marrëdhënie shumë të afërt me njëri tjetrin. Flisnim të dy frëngjisht kur dorim tonë gjëra që të mos i kuptonte Leka e të bëjë kurioz. Domethënë kishim një marrëdhënie shumë të bukur dhe pastaj edhe humbja e tij na la se thua edhe pak vetëm. Megjithatë ne jemi me fat sepse kemi edhe familjen time që janë një mbështetje shumë e madhe plus edhe miq dhe dashamirës. Por gjithsesi për Princ Lekën që ka lindur edhe shritur në një vend tjetër, për mua që kisha 10 vite jashtë Shqipërisë, e krijuam, e filluam gjithçka si thua nga fillimi. Edhe Shqipëria ka është një vend me shumë vlera, por ka edhe vështirësitë e veta, të cilat i has çdo njeri në jetën e përditshme dhe ne nuk bëjmë përjashtim. Domethënë është një vend që gjithsesi të vë përballë sfidave. Por që me atë qetësinë tonë, duke mbështetur njëri tjetrin, dhe mendoj që ja kemi dalë mirë deri tani. Edhe unë besoj ashtu, pa tjetër që ne jetojmë në një shoqëri që ka shumë parajgjykime. Dhe situatën në Shqipëri është shumë ashpër, e pasere, do të thënë komentet, mënyrën e komunikimit, mentalitetet që ekziston sot nuk reflekton mentalitetet e vjetë që unë jam rritë në Afrikë. Konceptet që kam qenë unë fëmi, të qeshje e besës, mënyrën e jetesës, nuk existon sot në Shqipëri moderne. Ose është një mit. Është një mit. Përndaj, efe ne jemi duke bashkë me miqë, me dashëmijës që kemi, duke të mëtu që të stabilizohemi, të jemi pjesë e shoqëris, të jemi aktiv me fondacionin e familjes, pa efe aktivitetet të tjere, duke siguru që ne jemi të integru në shoqërinë shqiptare. Dhe jo vetëm thjesht një pamje ose pjesë e relikës, historisë që e shqiptare. Në këtë princip, unë besoj se kemi arritu disa suksese, po kemi nevoj të bëjmë edhe më shumë punë që të i kalojmë atë parëgjikimit historikës, përshka që për 50 vjetë Shqipëria ka përjetu një propaganda konstante kundë liris, kundë familjes mbretërore, kundë koncepti që ne kemi kriju një narrative, një ide, një tregim që Shqipëria është një vend izoluar, ne jemi të gjithë viktimet të një shoqëri, realisht du të ndjejmë më krenarë për qashkëmin që kemi, historin që kemi,
të ndjejmë që jemi pjesë e Evropës. Mm-hmm. Që mos kërkojmë që Evropa të zgjidhë problemet tona, por ne të jemi në vijën e parë të ndryshimit. Edhe në këtë rol, edhe pse simbolike, unë besoj se unë e Elia jemi gati për të dhënë kontributin tonë sa do pak mund të jetë. Dhe me që jemi në këtë kuadër, unë duaj që pse jo të mos e ndajmë këtu, lajmi që do të kemi një ceremoni shumë të bukur, edhe vendosjen e bustit të mbretreshës Geraldine në Tiranë së shpejti, në kryeqytet, apo jo? Është një projekt me cilin ju po merrni këto kohë? Unë jam shumë i gëzuar për këtë lajmë, unë kam komunikuar bashkë me ambasadë të shtetit hungarez, ato kanë dhuruar bashkisë të Tiranës një bust të mbretreshës Geraldine. Statuin, pasë është e një statuë të mbretreshës. Dhe ne kemi parë, është një statuë shumë e bukur, shumë e bukur, mendoj që do ta shohim. Është e madhe, në çfarë është? Në përmasa reale, por është, nuk e di, a mundem të zgjoj. Po, vazhdoni. Vjen me fustanin e dasmës së saj, është në momenti kur i bën luse, edhe që është edhe imazhi i saj më njohur edhe për ne. Por dhe është, për mendimin tim është pozitive sepse jeta politike këtu është e dominuar nga figura mashkullore dhe kemi pak simbole femërore që mund të përfaqësojnë edhe të unifikojnë. Dhe ne jemi shumë të lumtur që mbretëresha Geraldine është një nga ato figura mbretërore që, domethënë, edhe shqiptare që unifikon, kështu që mendoj që do jetë një moment shumë i bukur për ne, po edhe për qytetin e Tiranës që ju presin statujën e saj. Kështu do të jetë një surprizë e bukur, le të themi së shpejti apo jo. Jam e sigurt që do të ishi shumë të lumtur prindit tuaj sot, ëh. Prindrit e Elias po e shijojnë në fakt faktin që janë gjyshur, po prinç Leka e themi shpesh Rudina, se disa do të ishin lumtur tani që ti je për babave. Rudina është vështirë. E kam thënë deri të tjerë mundot të program punë njëherë me i drejtohem të ftuarve herë me ju, herë me ti, se ne në Shqip e kemi pak problem ti dhe ti. Mund jemi konfident me ti, pastaj po kujtojmë që ka protokoll edhe Rudina. Protokolli është mjet punë. Po na ndodh kjo gjë, nuk ka asnjë problem. Është thjesht një mjet punë, edhe on ndjej vetëm që që jam shumë i lirë në Tiranë, që ne kemi mundësit që të esëm lirisht në rrugë e Tiranës, pa pasu asë një penges pjesë protokollit. Unë do të shpresoj që ku ke përmendu prindrit të mi, unë e di që në një ime gjithon ka pasu dëshirë për një vajzë. Dhe shpesht hevë, ku flasë për me Elin, diskutojmë do të që ti parë shpresë të saj, dhe më vjen shumë kesë, të ku e keni humbje në familje, që i fonë është vështirë, po a kanë kalu 20 vjetë që përthuj se kam që humbje në nënës, dhe një pjesë jetës sime, që në momentin ma tesis, nuk ka qenë prezent, linje vajzës, këto momentet rëndësishme janë pa tjetër që mungoj pjesën në dashuris, këshilet që mund të kishën pasën nga prindrit, janë të domosdoshëm. Sa vjeç ke qenë pikërisht në atë moment kur ajo është ndarë nga jeta? 20? 20. 20. Në një kohë ku patjetër ke nevojë për këshilla, pavarësisht se ndihesh i rritur, po shpesh kur në moment ku merren vendime të rëndësishme të jetës dhe ajo s'është prezente. E gjen veten një herë duke kujtuar pikërisht dhe momentet veçanta të vajzës kur qesh apo kur bën haj, thotë oh sa do donte mamaja ta shikonte. Këtë ta shihte. Po ndoshta ajo do ti ngjaje, sepse thonë që vajzat edhe ngjajnë nga gjyshet nga ana e tyre, ndoshta do të rigjeshte vajza disa si parë ndoshta. A besoj se Princesha Geraldine ka lindur në të njëjtën ditë ku pikërisht 18 vite më parë është ndarë nga jeta mbretëresha Geraldine. Është një koincidencë kjo apo ka qenë diçka e paracaktuar pra në datë? Është paracaktuar nga doktoresha, dhe neve nuk e kemi bërë lidhjen fare me këtë datë, fare. Domethënë neve na mori në telefon një miku ynë shumë i ngushtë, një ditë përpara dhe na pyeti kur e keni lënë, dhe ne i thamë është lënë nesër. Po, tha ditë që ka ndruar jetë mbretëresha Geraldine, dhe neve aty u bëm koshient, sepse duke qenë ditët e fundit të shtatzanis, ishte gjaja e fundit që mund të mendonim më koincidenca data aty. Dhe aty u bëm koshient, dhe në fakt, deri në atë moment, kishim edhe ide të ndryshme edhe për emrin, nuk kishim të vendosur, dhe kur miku ju na tha që ua, po nesër ka është dita, atëherë më tha, atëherë nuk kemi çfarë kërkojmë më sepse vajza është zgjodhi emrin vet. Shumë e bukur dhe është koincidencë shumë e bukur dhe shumë domethënëse në fakt. Duket si një simbolikë e bukur, një simbolikë e bukur. Si do ta përshkruaj veten si baba, princ Leka i dytë? Un dedication core of vajzës. Don fun mund të them që nuk kam asë një
turp ose doni idenë në kuptimin që është krenaria ku vjen për momentin që mund të kaloj kohën të ndihmoj Elien gjatë ditës. Gjatë kohës, edhe patjetër, edhe gjatë natës. Është ajo për cilën ajo ka nevojë në këtë moment, për kujdesin dhe vëmendjen e të dyve. Do të thotë, domethënë, edhe gjatë natës un kam ndoshta pak më shumë durim dhe kam mundësi për të ndihmuar pak sepse ajo ka shumë kohë pjesë që të zgjohet me çumë është gjatë. Jo, është vërtet se unë e di shumë mirë dhe kush është nën e ka përjetuar këtë moment. Dita është shumë e lodhshme për një nën. Mbandi ka momente kur nëna ka ato momentet e veta të stresit kur nuk e vë dot në gjumë, ndoshta nga një nga lutjat është babaja ai që si me magji e vë për 2 sekonda. Në gjumë sa po merr në shkrat me lekën, domethënë qetësohet me një herë në krahët e lekës, nuk ka një lidhje të natyrshme, edhe me mua, po që në një herë është ajo që thua, që në një herë unë kam të vështirë dhe me lekën qetësohet. Po, sepse lozëm shumë. Po, luajm shumë bashkë. Ajo ka shumë energji, që do thot që unë nuk kam kënaqësi që të marrë në krahë, veç të ecim rrugës ose të shkojmë deri në liqen. Të parku liqenit është, nuk e di si si përshkruaj. Ndërkohë, pam që ka filluar të jetë hapat e parë, me pak ndim nga ne, me një dorë. Me ndim, po që ka filluar të jetë hapat e parë. Nuk ka frikë, nuk ka frikë, as pak. Kurse për të folur është edhe herët, kam përshtypjen për të lëshuar edhe një zonë, rrokje, a e ka thënë këto, pra mund të bëjmë pyetjen cila është rrokje e parë që ka thënë. Poj, na, datë. Nana! Rrokje. Se kjo gjelë në histori, me ndojë mirë për që shërë. Nana, baba. Në fakt, edhe nuk e kemi në temi që ka thënë një fjallë, sepse unë mendoj që fjallë është ku ka koshiencë mbrapa, po në momentën e bëm prova. Jo, ka një fjallë. Vetëm haj. E vetëm me dorë, në është të që besoj se aty është koshiente. Do të thash koshiente. Do duhet të presim me. Do duhet të presim për të artikulën mirë. Është edhe pak e vështirë sepse komunikojmë në dy gjuhë, edhe anglisht edhe shqip. Po tentojnë të eliminojnë do të thonë ato ndikimet si telefonin ose televizorin për para fëmijës ose është dozoshim që të mos krijojë këtë vezë që mund të ketë. Ajo vetë na e tërheq vëmendjen, nëse fillojmë të merrem me telefonin në moment që është prezente, nuk e do për vete. Për vete vëmendjen. Po pra, do vëmendjen për veten. Neve na ka bërë mirë ndoshta edhe neve sepse na ka bërë që të fokusohemi te gjërat që ndodhin atë thelbësore dhe të lëmë këto lidhjen edhe kontaktet me rrjetet sociale. Bukur, bukur. Mirë, ne ndërkohë do të kemi publicitet. Do të rikthehemi më pas në pjesën e dytë, do të jemi në fakt vetëm me Princesh Elian për të vazhduar intervistën tonë. Princi Lekar i dytë do duhet të vazhdoj. Unë të falenderoj shumë që ishe në këtë pjesë të parë dhe në këtë intervistë të bukur që patëm. Në këtë pjesë parë të programit. Eve, juroj shumë sukses. Faleminderit. Si do të takohemi prapë? Me shumë kënaqësi. Pa kamera. Pa kamera në tjetër. Për punë të mbar. Faleminderit shumë që ishit me ne. Ne kemi publicitet akoma në pjesën e dytë me Elian për të folur për të tjera detaje të bukura tashmë të jetës saj mbretërore. Kthehemi shpejt.